Ne kemi shpinë këtu afër, edhe pse jemi këtu afër, në fakt na bie që të vim rrallë këtu, sepse edhe impenjimet na kanë bërë që të mos kemi kohë. Përgjithsesi ne i shohim që kalamajt kanë shumë qejf të vinë këtu. Krenësira mund të gjejnë edhe në gjëra të tjera, por praktikisht kur delin natyrë, sidomos një kur vjen pravera është shumë bukur këtu. Shpresojmë që këtu të mirë mbahet. Pasi ky kopsht si po bëhet gjithandaj për gjithë Tiranën që po shkatërrohet. Kështu që shpresoj që të ruhet se kalamajt kënaqen shumë. Jo vetëm ata, po edhe ne. Ju pëlqen kopshti botanik? Po! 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 Keni qef kur vini këtu edhe? Po! A mund të rrim te? Se marri ma erë këtë pa. A mund të rrim te ishulli? Te ishulli? Po! Njerë tjetër. Po! Për gjithmon! Për gjithmon nuk mund të rrim. Pse? Në i kemi palajs?